Harrojeni botoksin, kjo maskë zhduk rrudhat e fytyrës brenda një nate. Ju nuk keni nevojë të humbisni shumë para për t'u dukur më të rinj. Ne definitivisht nuk rekomandojmë kirurgji plastike, por kjo përzierje e përbërësve natyral do t'ju ndihmojë në qëllimin tuaj. Ju do të dukeni shumë më të rinj nga sa e keni imagjinuar ndonjëherë. Kjo maskë natyrale përmban vetëm tre përbërës. Gjysmë luge çaji vaj kokosi. Një të bardhë veze dhe gjysmë luge çaji lëng limoni. Hidheni vezën në një tas, ndani të bardhën e vezës nga e verdha e saj dhe përzieni me një pirun derisa të shkrihet. Pastaj shtoni lëng limoni dhe vaj kokosi dhe përzieni mirë. Pastaj lani fytyrën mirë me ujë të vakët dhe sapun. Mbajeni atë të thatë me një peshqir dhe aplikoni maskën. Përdorni gishta dhe lehtësisht masazhoni fytyrën tuaj në lëvizje rrethore.